Legjuna nuk harron të flas për Riken në foto shfaqet me njeriu në shtrend. Legjuna Gjeladina i pati hatërmbetje gjatë Big Brother VIP, të cilat duket se janë ende dhe jashtë shtëpisë. Ma të rikujtojmë një hatërmbetje që ka qenë me Riken, të cila ka qenë dalje e fundit në Instagram, ka thënë se nuk është pajtuar ende. Përveç kësaj, disa herë Legjuna publikon foto të ndryshme me njerëzit e afërm ose vetëm. Pak më parë ka publikuar një foto me vajzën e saj për të cilën ka treguar se është shumë e lidhur. Ajo ka treguar se për të ajo është gjithçka.